Tunde më era blok ti tunde, se Big Brother mbaroi më në funde. E le ta dija gjithë Shqipëria, se audienca prapë të unë do vija. Do thoni ju ta muri audiencën Big Brother, s'ka shans. Ku krahasohet Big Brother me mua, ju lutem shumë. Shyqyr që mbaroi Big Brother, se na keni qa kokën, se duhet fitonte Serina, ma se kush u duronte ju, na çanit kokën. Nejse mo, koncentracione plako. Tani, përsa i përket pse dola unë sot, dola për t'ju thonë ju, e pra njerëz sa e bukur jam dhe e dyta, biznese që reklamojnë veshje, e shikoni këtë pjeshkën këtu, do ja reklamonte në mënyrë më të mirë të mundshme, sepse mua edhe leckat më veshësh më shkojnë. Pra, bëhemi serioz. Të gjithë bizneset që promovojnë veshje, si veshje klasike, veshjet më trendy, për vajza, për gra, do të thotë veshjet sportive, të gjitha llojet e veshjeve, unë mund t'i reklamoj në mënyrë më të mirë të mundshme. Kështu që pres më kontaktoni, përveç jush, gjithashtu edhe biznesi që reklamojnë biznese për sa i përket përkujdesjes për pamjen e jashtme, për lëkurën, për flokët, etc. etc. Nëse më ju tregojmë outfitin për sot, outfiti është një kombinim shumë i thjeshtë i kësaj bluzës këtu me fundin, jeans që është me xhepat, dhe bën detaje të veçanta dhe mbi gjitha bluzën me këtë formën këtu. Dhe arsyeja pse e kam futur pjesa brenda është për të theksuar belin dhe për të ngjarë sa më fashion me një palë atlete, domethënë që janë sportive. Dhe gjithashtu, videon e keni pa filtra, është bërë nga kamera e telefonit pa filloj transformimi. Ju puq!